Mili, është kuzhinieri një nga më të mirët e kuzhinës tradicionale në Shqipëri dhe promovues i fortë i degës hotelerisë në shkolla. Nxënësit që kemi këtu janë një pjesë e mirë, kanë qenë të gjithë në plazhe, në për hotelet të kanë punu, në për restorantet dhe kanë qenë mbështetje të turizmit dhe fluksit që ka pas këtë vit Shqipëri. Kushtet shumë mirë, ju keni, ha? Është nga investimet që qeveria ka bërë, i ka kthy faqen. Në këto 8 vjet i ka kthy faqen shkollës. Unë mbar. Kjo është pjesa e pasticërisë. Nxënësit, profesor Bjerg Slavini. Nxënësit janë duke bërë tiramisu. Çdo nxënës presupozohet ketë vendin e vet punës, postin e vet punës. Unë mbarë. Këtu është bari. Në zonë se mësojnë se si serë bërë bari. Dhe se si bëhen koktejle dhe pijet të ndryshme. Arlin Cena është ishë në zonë si shkollës, sot kolegi jonë është shembull suksesi. Unë mbarë. Këtu është restoranti, ku në zënë se mësojnë se si shtrojnë tavolinat, si vjen lugët, fikat, pjerojnë. Po, përshëndetje. Zysh Aida, është po rast suksesi, ishë në zënë se shkollës tonë. Vajzat janë pjesë e hotelierit turizmit, mësojnë të gjithë bazën, nga recepcioni, në shtrimin e tavolinave, në bar, në servirje dhe në kuzhinë. Urdhëroni. Aspekt dhe numrit, si e keni numrit tani? Atë numri është rreth 1400, kemi pas një rritje për 8% nga 10, ka 1360 ka qenë, kemi shkuar një 397. Vajzat janë në arritje nga 124 nga 136. Kjo dhe për arsyet bursave që ka ofruar shteti. Që po, refuzime kemi bërë? Atëherë kemi pas... Po, zhrit kërkesa për me kërkesa? Kemi pas refuzime në degë në programimit për arsyet të mesatares, sepse kërkohet në mesatare, është një degë që kërkohet një orit në mesatare më të lartë se sa e të tjera, dhe kemi pas një refuzim rreth 3-4%. Po ndërkohë, vëndet i keni full? Po. Vëndet janë full. Me mendojmë që e ardhmja do këtë nevoj dhe për me i diqka shtesë për pjesën e klasave që mund të ushtrejmë pjesën e mësim dëmës për gjithshme. Njerë janë tre godina e verë që ishtë ande në tamë për mësim dëmës për gjithshme, godina e trekaqe që në vërë për mësim dëmës për gjithshme. Po nëzësit janë gjithë? Nga gjithë prefektura Qarku, i Qarku i Elbasanit, kemi pas në zënës nga Peshkopia dhe nga Dibra. Konvikti është konvikti i pedagogikës. Ne kemi bërë konviktin e vajzave, po presim që të bëjmë dhe konviktin e djembe. Është një projekt i mirë i Fondit Shqiptar Zhvillimit, në fakt që po na rrisë dhe kapacitetet që duhet rajonale të vinë dhe nga Korçë dhe nga Kokradeci, të shtohet numri i studentëve që vinë këtu. Shpjesa e vinë programit, po, konviktin e financimit. Besojmë se brenda pranverës konviktet përfundoi, bashkë me obligimin, me arretimin, është bërë një projekt shumë i mirë për në fondit, kemi konsultuar disa herë, edhe jemi optimistë në ofrimin e gjitha kushteve, është në qendër qytetit, është tekish në shkolla pedagogjike, është ambient shumë të mirë, në fakt që presim të jetë. Një pjesë janë bërë, por të bëhen të gjitha super moderne, të ndihen vetëm si shtëpi. Ne në këtë shkollë kemi filluar dhe implementimin e sistemi dual për të rritur maturitetin e bizneset, janë rreth 300 bizneset. Janë rreth 300 bizneset që bashkëpunojnë në shkollën dhe janë shumë prirura që t'i marrin nxënësit praktik, po ashtu kemi gjetur një bullnet mirë dhe për t'i paguar nxënësit, në njërë që ata në klasën e 13, pasi të regjistrohen, kënë mundësi që dhe të punojnë, të bëjnë 3 vit në biznes,
dy ditë teorike në shkollë dhe gjatë sa kohët marrin dhe një pagesë po të. Përkatësisht në të sistemi dual është në pilotim të këtë elektroav. Kemi pas një bashkëpunim të mirë nga bizneset e elektroautë, pambarësisht se janë biznese që janë individuale, por kemi jetë bashkëpunimi. Dhe në pjesën e portalit për raportimin në inspektoriatin e punës që do raportojnë për nxënësit që do punësojnë, sepse në mosha që kam nuk i lejnë punojnë të tërë, e kanë një orar më të reduktuar, gjithë biznesit kanë qenë gatshëm për pjesën e bashkëpunimit me shkollën. Paralelisht ne po punojmë edhe për fondin, krijimin e fondit kombëtar të aftësimit profesional, ku po ndryshojmë ligjin e nxitjes sipas edhe kërkesës për të vendosur një kuotë që të shërbejë për trajnimin si të stafeve aktuale, po dhe angazhimin kod detyrueshëm edhe për angazhimin e nxënësve që do jenë pjesë e sistemit dual. Si ju duket shkolla? Shumë mirë. Shumë mirë, pse shumë mirë, për shembull? Ka gjitha kushtet që në bërë. Në fund fare ti, për qëfar më bërë ato? Për të lirë turizm. Për të lirë turizm, për të lirë turizm, spektrin e... Spektrin e kushtës. Dërë një... Duke fillu bari, recepcioni, kuzhina... Lavanderia. Lavanderia, përgatitja prumrave. Si të bëjmë mirë, më përse më qërë mund të diversanti të pijë vetëme, i vëmë ka përgjithës. Diversanti mund të pijë vetëme. Përgjithë, me ka. Përgjithë, hajtë sajtë. Përgjithë, sajtë. Përgjithë, sajtë. Përgjithë, sajtë. Ka nevojë më mësirë, më në bëjë në kafe, më bëjë. Përgjithë, sajtë. A mund të urini që ju gocat të duhe që të gjërasën? Ujë në pak, që do meni jo? Vazër e në qërë atë si një janë në alkoholik. Një janë alkoholik? Koktejë në alkoholik. Koktejë në alkoholik, po, për që rrasë unë ta. Së në rrë, po. Po të gjithë parë. Në gjërokasre, në gjërokasre një? Shumë të është të mbu me pas këtë dorë. Në për pjesë në të vjenë turizme në kuzhinës, bëm dhe një bashkëpunim me kemi një kontrat për praktika në biznes me Rodafën për të marrë pjesë. Dhe më dhe kush marrë në Rotary dhe Rizëm? Praj një kush një gjithë zinëgjirë? Një gjithë zinëgjirë. Duke të fërru servirja, bari, restoranti. Ti që do të bësh pas taj për shumë në basin barësh? Për kushinë, se për kushinë. Shemë për kushinë. Tu përfshirë dhe gujtë turistike? Që e propinë zonë këtë tre. Ajo që është lemi mirë është që po thyhet mentaliteti që arsimi profesional është kategori e dytë dhe po thyhet në fakt arsimi profesional është garanci absolute për pas një instrument të dorë fëmija që mos ngelet pa punë. Dhe tjetra që duhet me e përsërit vazhdimisht që ta marrin vesh të gjithë, sepse shumë kush nuk e ka të qartë është që kush bën arsim profesional nuk e ka të mbyllur deri në universitet, po duhet të shkojë në universitet, vazhdon në universitet. Por ama ndryshe nga ata që shkojnë në universitet në arsim përgjithshëm, ka edhe një zanat që edhe e përdor për të punuar gjatë universitetit, po edhe mund ta përdor si bazë, në bazë universitetit për të bërë si për marrën e vetë, tjerë, tjerë, që jo është një ndryshim, është një ndryshim i madhe dhe për faktin që tani si për marrën dhe kuptojnë që nuk kanë të shkojnë pa, nuk kanë të shkojnë pa punojnë së kvalifikuar, si kur i thoshim ne që duhet punojnë së kvalifikuar, sepse punë ka punë specialist, talë që ta figurat, vetë talë. Dhe po që si për marrën, nga nga tjetër, nuk të kapin që në fëllim që duhet paguar, duhet paguar puna ashtu si që në jetone dhe jo jo duke a heqër punësit e duke a dhe në veturës edhe
edhe jahtit. Kjo tani e ka kuptu dhe palët janë rritë. Edhe nevoja për punës kodikuar është për alarmantë, sigur. Gjitha dhe që hynë sot në aksin profesionale kanë sigur që sa më mbarojnë do gjenë punë. Kjo shkolla ka 270 biznesë partnere, në cilat nëzënsit 6 nëzënës, nga vidit 34, kërën partia profesionale. Edhe i pagurit, në majhë dhe i një pagurit. Po, disa për biznesëve, si pas vlerësimit që kanë i paguajnë, por jo gjitha, prandaj ne po bëjmë këtë ndërhyrje që të jetë detyrueshme pagesa për të gjithë bizneset që vijnë praktikën. Një ndërhyrje thelbësore që kemi bërë në cilësinë është dhe rritja e pagave dhe ne patëm një rritje akoma më të madhe për mësuesit detyrues personale. Vinë nga pjesë e biznesit duke punuar gjithë jetën në Korbet, po ktheva në Shqipëri, në Gjergji, shumë vite. Dhe kur kemi ardhur atë më vërtet kam qarë kur erdha, por unë të falenderoj se që ishte. Një për situatë që vetëm jenë duke përmisuar, se duke filluar që nga ambjente e shkollës, unë kisha mbaruar një shkollë të mesme në Britanike. Dhe erdha rjo këteve hotelërisë duke qenë e fushës atje që punova dhe kisha pothuajse të gjitha gati. Vi këtu dhe filloj shkollën natën, po të lërë turizmi dhe mbaroj në fushë. Dhe ndërko është jatë atë eksperiencën time. Kushtet ku kam qënë, kanë qënë vërtet për të arru kesh. Por, kanë arru gjithë mund vetë këndu këtë përmisuar. Jam një shëmbull për këto fëmi, për këto nëzënës, sepse ndo njëri jetë anahet shumë poshtë për ndryhim, dhe falim drejtë Zotit. Dhe mundon që edhe këtyre nëzënë të fja diska. Tregu i punës, i kërkon shumë, jashtë mase. Gjithë mund të vinë të zënë, se i tojnë duan të guzhim, unë i të hotelleri të rrisëm. Kërështë kërështë e nga i përkanë, në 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 është në vërtet për të admiru që kemi të fy faqën arsimin profesional. Sepse mentaliteti ka qenë shumë jo i mirë. Nuk duhet në fanë të fejtë, jo i mirë. Sot përshok që ndryshimi të këprindrit, mentaliteti të këprindrit, dhe isa po në afrojnë të zëmës me cilësi, nga klasat e nëmë të këtime mesatare, tiles në edhe kemi klasa që kemi mesatare nga nëmë dhe në djetë, këtë tipu, këtë teknologi e informacionit, janë klasën që ka mesatare nga 9 dhe 10. Dhe është me vërtet për tu, për të mëru, pra është gjitha nga investimet që janë bërë. është edhe faktori i rritjes ekonomike që ekonomia rritet dhe rritet dhe nevojat për punonjës kualifikume edhe në fushën e teknologjisë, nevoja është e jashtëzakonshme, plus që tani ka filluar shumë të prekin vetë atë që poshim ne para të vitës që me aftësi të teknologi ti s'ka në dërfare të biznes në shpia edhe ti punësosh e shtetit edhe me paga që janë shumë të larda në vërsi të asaj që ofro ka një nga buhet të provojnë edhe janë 7-9 vjeq, 8-9 vjeq, 6-9 vjeq që i kanë pagat sa gjithë familje bashkë edhe më shumë se të familje. Më bërë në familje, më bërë e shkojnë. Edhe ka shërbërë shumë për një njësër edhe hapja hoteleve në Kesyri në fatë, sepse një pjesë edhe në zënësëve shkojnë bëjnë praktikën këtë hotelet e mira, edhe marrë një tjetër kulturë, fatë. Edhe seri që vinë nga praktika dhe nga vera, nga sezoni verorë, për shumë, vazhdojmë akoma këtë vit, edhe kemi pas një mbështetje që kemi dhënë një mbështetje shumë fort zonës Kavajës, me pjesën e nëzënësve tonë, por edhe atyre që kanë mbaruar shkollën. Këtë vit kemi pas për pjesat dhe për klasat e vjeta, për vitet e para. Pa mërësi se ishte një qëpara pa mundur, se përse në 15 vjetës dhe s'kanë marrë bazën, por kemi pas për pjesat dhe për klasat e vjeta. Pra. Do më vini këtë dhe shumë shpunosh. Ha, e gati vishë vjetë. Ne kemi një mesatare rrët 80% fusoshmërisë në degë në hotelleri turizme dhe nbi 60% e tyre punësojnë që në bankat e shkollës, pra pa mbaruar edhe ciklin 4 vjeçar. Dhe diçka shumë për të vlerësuar
këto dy vitet e fundit me anketimet që bëjmë, gjurmimet që bëjmë për nxënësit që përfundojnë arsimin profesional, është dhe dyfishimi i nxënësve që marrin paga mbi 1 milion lekë. Pra kemi një rritje të lartë të kjo fash dhe dal nga dal bizneset po e kuptojnë që duhet dhe t'i paguajnë dhe kjo na ka lehtësuar dhe punën për partneritetet me ta. Është luftë e madhe për krah punën në gjithë Evropën edhe nuk kanë ku shkojnë, ndryshe gjithë ato investime ju mbeten në ajër sepse pa ndryshuar mentaliteti që kapitali njerëzor që ti ke për namureve është gjëja më e rëndësishme dhe aty nuk duhet kursesh. Çdo që mentaliteti i trashëguar është vër mermere, vër abazhure, vër perdet shtrenjta e vërit gjitha, okej, shumë mirë, po në fund në qofë se këto bëhen në dëmë të atyre që të mbajnë hapur hotelin dhe të mbajnë lezën drita dhe të garantojnë gjithë në barbajtjen, investimi shkëndohet. Kështu që kjo gjithë po kuptohet për dritë dhe fakte e kuptohet që po bënë të mund me të mund. Për të mija, gëzuar, shëndet, sukses edhe familjerisht. Falë gjithë rëmësive, gjithë këtyre prioriteteve që është dhëmë, do me thënë shkollës, kemi dhënë s'ka që të mirë, unë flasë shumë për shkollën, po jam dhe prindik sa shkollë. Nëse për fëmijën e parë nuk zgjodha ta sillja sepse do të kisha çfarë t'i ofroja, dhe vjet kam qenë takim me ju sepse djali im ka marrë medalin e arit për ju. I dyti është këtu sot dhe por nuk u fol për degën akoma në termo hidraulik. Si familje, si prindër zgjodhëm këtë drejtim sepse është një nga prioritetet apo shikoj. Do shihni se është shumë i turpër ta marrë të mirë për ta. Jo, absolutisht. Për të dhënë një profesion për çën. Domethënë për ta marrë me të keq. Jemi një familje që kemi inxhinier në familje, do të thonë shoqë është inxhinier në profesion, kështu që me ca llogarie, me ca ulëtime duke parë tregun e nevojave, zgjodhëm që zgjedhi do vetëm të studioj në termohidraulik panelet diellore që ne ofrojmë në shkollë. Kështu që zoti e ka me shef, mos i fika, këtë vit ka filluar edhe për biznese të shkoj shkoj nga pak, sepse është në klasën 11. Kështu që vetëm është një mrekulli shkolla sot, në nën kushtet kur jemi dhe çfarë do. Plus por ne pastaj me këtë ritën e pagave tani së fundmi, nëse dikur e ka menduar largimi nga arsimi, sot absolutisht jo. U kthyen për pagat, dua vetëm një minutë ju kujtoj që ju vjen mësues edhe për t'ju mësuar këtyre nxënësve që ata në tregun e punës të kontraktojnë plotësisht pagën e tyre, të mos bien prej asnjë lloj informaliteti apo abuzimi me pagë, sepse kemi shumë nevojë për kontribute reale të pagës cilësore që ata do marrin, po kontribute të vërteta. Pra duhet të edukojmë edhe në aspektin e drejtave të tyre dhe të efekteve që vijnë nëse ato drejta sot shkelen, nesër pension, e nesër për ju, pra për gjithë skemën e pensionit. Ka shumë rëndësi pjesa që këto pagat larta ju po përmendni, në shtet janë garantuara detyrimet, kurse në privat ne duhet të punojmë më shumë që ti arrim dhe ti mbrojmë që ti keni. Jo, është besoj unë që rruga më e thjeshtë për t'ja u thënë të gjithë dhe për t'ja u thënë të gjithë është kur pranojnë të bashkëpunojnë me një skemarës në shkeljet ligjit dhe të deklarohet një pagë me ullët dhe një pjesë tjetër të meret në ndorë për të mos paguar sigurimet shëgjërore, faktikisht i japin si për marsit mundësien që pa drejtësisht të marri nga pensioni i gjyshit dhe gjyshës. Kjo e kjo shtetë. Sepse aji sigurimi shëgjërore aty që se cili e paguan për pensionin e vetë, kujtarit pensionit, dhe që shumë kujti duket si një gjë që nuk do ndodhi kur, se sa të dalë në pension, por e madhe fort. Në fakt, është pjesa që aktualisht shkon në arkën e sigurinë shëgjërore dhe përdoret për të paguar pensionet dhe gjyshëve. Siç
kur t'i vjen radha atyre që paguajnë sot sigurimet, që t'jenë pensionistë, do jenë të tjerët që janë në punë që do paguajnë për ta. E, në këtë pikë, duhet me pas shumë në te përvedije dhe duhet me vënë barikadën aty që çfarë më jep, lutem shumë, shënoje këtu, edhe unë dua pagën të plot të pastër me sigurinë shoqërore brenda dhe shëndetësore, sepse ndryshe pastaj është e kohë të themi që rritini pensionin gjyshit, rritini pensionin gjyshes, sepse rritja pensionin gjyshit dhe gjyshes lidhet në radhë parë me sa të gjithë bashkë kontribuojnë që ai pension të rritet përmes sigurisë shoqërore. Ajo aty është baza, si rritet. Rritet si. Sepse ndërkohë varianti tjetër është që të paguash edhe më shumë nga taksat, gjë që ne e bëjmë aktualisht sot, faktikisht. Sepse arka e sigurisë shoqërore nuk e mbulon. Nuk e mbulon shpenzimin për pagesën e pensioneve aktualisht. Për kundrazi, ka një deficit goxha dramatik. Dhe ne sigurisht e paguajmë me taksat. Po tani të vazhdo të shtosh pagesën e taksat dhe të bësh që njerëzit të cilët paguajnë edhe taksa, paguajnë dhe sigurime shoqërore, të mos marrin nga pagesa e taksave, të gjitha ato që ata meritojnë, në aspektin e shumë shërbimeve, sepse duhet mbushur gropa që e lënë hapur disa të tjerë që nuk paguajnë taksat me aftushëm, dhe i ikin dhe taksave, i ikin dhe sigurime në shëgjërore, i ikin dhe sigurime në shëgjërore, kjo është padrejtësi shumë. Dhe deklarimi i këtyre pagave në nërmarit caktuara që vendosin 400 euro në pagës minimale edhe për një punojës zakonshme, edhe për një shef 400 euro në mënyrën më të pacit, është haptazi kriminal. Edhe ne do marim masë shumë forta për këtë, po në gjitha raste kjo duhet të jetë koshiencë shoqërore dhe duhet që gjithë të marim pjesën të betejë në mënyrë që ky vend bëhet më i mirë. Dhe që edhe më të moshuarit kanë pjesën e tyre të rritjes ekonomike në xhepin e tyre. Gjithsesi në krahasim me ndajminis, situata është konkret tjetër, sidomos për pjesën e atyre që dalin pension pas reformës parë që kemi bërë. Dhe me paga mesatare mësuesve sot 950 euro lan mesatare mësuesve sot në Shqipëri është një pagë dinjitoze, natyrisht që duhet të rritur më tutje dhe arrisim më tutje patjetër. Por është në radhë parë rezultat i rritjes ekonomike. I rritjes së mundësive, sepse nuk është thjesht çështje dëshira, si po lizim parë. Është çështje mundësisht dhe ne kemi zgjeruar mundësit. Tani sfida kryesore është zgjerimi i mundësisë për pensionistë, që është pjesa më e vështirë. Se ka njerëz që thonë, po ja, pse ja i rrisni paga, uljeni paga deputetëve, shtoni pensionet. Dhe kjo është një logjikë që në duket shu si drejtë, se në fundit, pensionistë kanë përrujë që vjetë, deputetët gjithsesi. Po, janë 120 deputet, janë 700.000 pensionistë. Ka marim të gjitha në sitet. Sikur, po, sikur, dohen, që të bësh atë që këta që flasim pa përdogari dhe pa pasu gjëndorë dhe nga një vinjës të kemë e gjëndorë, duhen të shordisin gjithë miletin që shiko se këta tjerë nuk pa, sikur të gjitha pagat që ka Rukia Shqipëris, të marrësh edhe ti ullësh, prap, kjo nuk e kompenson gropë më të nevojën për pagesën e sigurisë shoqërore. Janë 700.000, janë 120. Janë si, edhe më shumë, 800.000 gati. Po marrë bazën duke pas parasysh edhe që një pjesë nuk janë këtu e tjere tjere, plus që një pjesë
gjithsesi kanë marrë një kanë intencion më të mirë. Unë ambar. Pjesa e rëtërisë e përgatitës grumër dhe pakaronave. Profesor Mustafaj është në zënës i shkollës, rrasuksiesi është dhe kuzhinje i parë i perlës grumërës në Belësh. Kemi rrasuksiesi dhe kemi pjesë shkollës. Unë ambar. Lavanderia, Pëzysh Mirella Pallhysa. Tu bëhet procesi i larjes dhe i tharjes. Personet e për Pallajgjiu, një nga roba qepse më tjetër dhe në pasam. Si jemi? Projekteve që kemi bërë të ndryshme, kemi pas projekte dhe veshje tradicionale dhe të barët për restorante. Ky është nga kabinete termohidrolikës. Si jeni? Jeni profesor Adrian Sharpes Bin. Ne jemi profesor Termos. Tu bëhet komplet pjesa e sistemeve ngrohjes dhe ftohjes. Kaldaja dhe imitimi ngrohjes poshtë dhe lart në përmjet në mur. Përmbar. Quna? Profesor Kritoni. Quna mbarë. Në shkëllën si shkëllës tonë. Kolegioni sot. Këto janë ishujt, ku në zënësit bëjnë gjithë montimet. Se si bëhet një montimi shtrimit të pajiseve dhe të tualeteve, të cëve dhe të gjitha. Quna mbarë. Ku është me klasa e sistemi dual, Armand Leksi, qefi bazës. Mësër Asliti. Të e në klasa e sistemi dual, të cilët do jenë lidhën kontrata dhe do jenë 3 ditë në punë dhe 2 ditë në shkollë. 3 ditë në biznes dhe 2 ditë në shkollë. Puna marë, Gjuna, bravo. Të e një shujtë ku bëhet pjesa e kontrolë dhe simulimi